Në Kosovë përfaqësues të bizneseve dhe prodhues vendas thonë se mungesa e mbështetjes institucionale ndaj sektorit prodhues ka bërë që shumë biznese të përballen me konkurrencë jo të drejtë në treg. Ata thonë se çmimi i lartë i energjisë elektrike, kreditë e larta, taksa doganore dhe politikat fiskale janë disa nga sfidat me cilat përballen prodhuesit vendas në Kosovë, të cilët sipas tyre luajnë një rol të rëndësishëm në zhvillimin ekonomik të vendit. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Përfaqësues të bizneseve në Kosovë thonë se prodhuesit vendas vazhdojnë të përballen me mungesë të mbështetjes institucionale dhe me një konkurrencë jo të drejtë në treg. Këto komente u bën në një konferencë lidhur me gjendjen dhe pengesat me të cilat përballen prodhuesit në Kosovë e organizuar nga Oda Ekonomike Amerikane në Kosovë, ku u tha se tarifat e larta të energjisë elektrike, kreditë e larta, taksat doganore dhe politikat fiskale janë disa nga sfidat me të cilat përballen prodhuesit vendas. Kryetari i UDS Ekonomike Amerikane në Kosovë, Arjan Zeka, thot se po mungojnë veprimet institucionale për të lehtësuar punën e këtij sektori. Është folur tashmë shumë gjatë, për më shumë se një vit, edhe në mënyrë më konkrete për prezantimin e lehtësirave fiskale, pushime të tatimore, cilat do të ndihmonin prodhuesit në vendin tonë, por që deri më tani nuk ka asgjë konkrete dhe nuk ka asnjë veprim i cili ka hyrë në fuqi i cili natyrisht do të lehtësonte punën e sektorit prodhimit. Mërgjen Prishtina nga Kompania për Prodhimin e Barnave thot se ligjet në fuqi dhe politikat fiskale aktuale të vendit nuk e mbështesin biznesin prodhues. Në kohën kur janë miratuar ato ligje, besoj nuk është marrë parasysh ose nuk ka qenë fare e zhvilluar pjesë sektori i prodhimit. Në atë kohë besoj që edhe këto ndryshime kanë ndodhur shumë pak në këtë periudhë. Që të marrësh ligjet e bërit biznes, ligjet e tregtisë dhe ose të importit dhe të aplikosh të prodhuesi është diçka katastrofale. Bedri Kasumi, i cili merret me prodhimin e patatës, thotë se marrëveshja për tregti të lirë në Ballkanin Perëndimor e ka dëmtuar prodhuesin vendas. Nuk po kërkojmë kurrë tjetër, vetëm të jemi të barabartë me prodhuesit spaku në rajon. Përmend CEFTA. CEFTA mund të themi jo lirisht se nuk ka sjellë diçka të mirë për neve. Sepse ne si prodhues fillestar kemi hyrë në garë me ata që kanë pas 50-60 vjet për vojë. Dhe dihet që një fëmijë i vogël nuk mund garë me një 30-40 vjeçar. Ai 30-40 vjeçari veç CEFTA ka mundësu që edhe ma letë këtë qasë në tregun e Kosovës. Do thot, jemi balafaqua dhe balafaqua me një konkurencë jo reale, jo të parapartë. Duhet u gjentesh në ndërmjerë diçka. Prodhuesit vendas thonë se institucionet nuk u kanë ofruar mbështetjen e nevojshme për të zhvilluar këtë sektor, i cili vlerësohet jetë i dobishëm në krijimin e vendeve të reja të punës dhe përmirësimin e bilancit tregtar të Kosovës, i cili që nga përfundimi i luftës përshkohet me një deficit të lartë. Për Zërin e Amerikës, Leonat.